Rikthehet njerëz dhe fate, zbulohet cilët aktorë do luajnë. Njerëz dhe fate do të rikthehet dhe lajmi është konfirmuar nga aktori i mirënjohur Arben Derhemi. I ftuar në një emision televiziv, Derhemi tha se pritet që seriali të jetë shumë i suksesshëm dhe se ngjarjet do të jenë edhe më të forta se në seritë para. Ai gjithashtu zbuloi edhe kastin e aktorëve, ku shumica prej tyre do të jenë ata që kanë qenë. Robert Ndrenika, Alfred Trebicka, Eni Jani, Pavlina Mani, e cila do të jetë sa në Amerikë aty ku ajo jeton, sa në Shqipëri, do të ndërlidhi me jetën e saj atje, tha ai. Aktori zbuloi se si fillim do të ketë 15 seri.